Me ngritjen e temperaturave, lufta në Ukrainë ka filluar pak të komplikohet, për faktin se forcat ruse po fshihen në pem dhe gjelbërimin e madh të zonave malore. Megjithatë, operatorëve dronëve të ushtrisë ukrainase po vazhdojnë të luajnë rol kyç në këtë luftë të filluar në shkurt të vitit të kaluar. Brigada K2 e Ukrainës ka publikuar një video përmes së cilës tregon se ka kryer me sukses një operacion në lindjet e vendit. Duke përdorur dronët kamikaz, kanë arritur të neutralizojnë grupet e ushtrisë ruse që po tentonin të fshiheshin në pem. Në momentin që vërejnë dronin në ukrainësve, ushtarët e Vladimir Putinit tentuan të shmangnin përplasjen, por ishte e kotë. Në video shihen ushtarë që zirën e befasisë dhe njëri prej tyre shëtëton të shmang përplasjen, por pas një sukses.